Idejet Beqiri nxjerr detajet bombastike, ja çfarë do të ndodhë të hënën me Berishën. Avokati i njohur Idejet Beqiri ka nxjerr detaje bombastike për zhvillimet e fundit politike. Në një intervistë ai ka treguar lajmet rëndësishme që pretyshën Berisha Meta dhe të gjithë bashkëpunëtorët e tyre në afera kriminale. Sipas avokatit, çështja e Sali Berishës është e mbyllur. Berisha nuk po lëgur pa lëvizur që së paku të shpëtoj çfarë të mundet dhe po përpiqe që ta zgjeroj rrethin e të inkriminuarve, që të mos ngelet i vetëm, por po merret edhe deputet dhe ish-ministra që kanë pasur në qeveri që përgjegjësia e tij në fund të jetë më e vogël. Zoti Beqiri gjithashtu ka zbardhur dhe disa propasjena dhe fsheta nga ish-presidenti Ilir Meta që rrezikon prangat nga dosja që po ish përkthej në spak. Për të shpëtuar nga burku, sipas Beqirit, Meta do përdorë si kartë shëndetin e tij dhe azilin, ai ka nisur përgatitjet e letrave në Austri dhe Gjermani. Në fund, avokati paralajmëron se do të shpallë ngrata dhe zyrtar të lartë në Partinë Socialiste dhe grupin që mbështet Berisha. Berisha i di mirë aktet e veta të rënda që ka kryer në këtë vend dhe veta i e ka ndjerë se këtu nuk ka më të pandëshkueshëm, ish kryeministri se ka bërë gjumi rehat, por është çakorduar që kur u shpall nongrata, sepse thelbi nongratës ishte akt akuzaj që i bëhi për krimet e rënda që ka bërë në këtë vend dhe i përmblidhte të 30 viteve të jetës dhe veprimtarisë së tij politike dhe kur ka qenë në pozitë dhe kur ka qenë në opozitë. Berisha nuk po lëgur pa lëvizur që së paku të shpëtoj çfarë të mundet dhe po përpiqe që të zgjeroj rrethin e tij të kriminuarve, që të mos ngelet i vetëm, por po merr dhe deputet dhe ish-ministra që ka pasur në qeveri. Dhe duket sikur përgjegjësia kështu është pak më vogël. Ai po shkon me këmbët e veta në burg, kur nongratën e merr për korrupsion të lartë shtetëror, nuk kam më rënd se kjo akuzë dhe kur ke të tillë akuzë në vend, që të marrësh mbrojtësit e tu dhe avokatët që të jenë nga më profesionistët që të realizojnë dhe të shpëtojnë atë dhe të gjejnë ca rrethana lehtësuese. Ai në këtë situatë, mirë që nuk i shkon njeri pas, por ata që i mbrojnë janë njerëzit më të rëndom të shoqërisë të avokatisë. Prokuroria që ekziston, ato dëshira kriminale të Berishës kundër kundërshtarëve të vet politik që i thoshin se e fillove keq veprimtarinë tënde politike në këtë vend. Ata që e mbrojnë po e shpëtojnë me ato që po bëjnë që ai të shkojë në burg sa më shpejt. Nuk janë duke e mbrojtur.